Çfarë të mendojmë tani, mund ta ketë bërë pa dashje apo me dashje? Dea Mishel I ka drejtuar Luiz Ejllit ditën e djeshme fikën kur ai ka qenë duke kaluar. Çfarë është ky veprim nga ana e saj? Një shaka apo diçka e dukur si seriozisht, por e thënë në mënyrë shaka? Por jo vetëm kaq, ajo ka treguar se nëse Luizi do të bëjë veprime të tjera në shtëpi, kjo do të jetë ajo që ai meriton. Pra, ajo me pak fjalë, ose ka bërë një shaka jo të mirë, por mund të ketë bërë edhe një kërcënim të hapur ndaj tij.